Ramazan Ibrahimi, diretor executiv nga Asociacioni Komunal të Kosovës, zonja Arbena. Në ligjin e ri kemi shtuat edhe harta zonale në instrument i ri. Por nëse këshyrë në gjithë në basit, këllëm tim të memoritë e kjo. Qka e soli të në ndërvite, në me thanë shumë këndaja. Pra ndaj ne jemi të obliguar që për... Mendoj që në defektit dhe me lorë të ne, është mungesa e një mekanizmi kredibil i cili e vlerëson a është që këtë leqë në regula jo. Kullumtimi është tjerë zakonisht interesant dhe ajo që ka u thamë fund, rekomandimi fundit pra është jënë autoritetet të na të cilat jënë ma të rëndësishme dhe se vërë ndryshimi kornizës ligjore. Ideja ndryshimit të ligjeve në një që ti shmangim procedurat dhe bërgrasit, si është e tamam prezentim, me idejnë që investitorët të kenë mundësi më të lehta për të investu. Kush e bani reformën? A kanë qenë të përfshira në këtë reformë institucionet tona? A kanë qenë ministria? A kanë qenë instituti planifikim të hapsinori përfshirë në këtë reformë? Jo. Kanë qenë vetëm vrojtus, origjina e këti ligji është e dyshimt. Në kuptimi nuk ka legjitimitet, kredibilitet në vendin tonë. Na kemi gabu randa tërë. Na kemi së në planifikimit hapsinorë. Por në institutit planifikimit hapsinorë nuk ka pas mundësi të ketë ndikim në këtë. Ka qenë politika e cila institutit planifikimit hapsinorë e ka majtë që të samë thonë që kemi institutit planifikimit hapsinorë, e kalonë mustërkeqë në vazhdimësi. Mo, na kemi institutit planifikimit hapsinorë, me leqë po që ja ku e kemi. Kujt na duhet me a besu, dalim për i kësaj situate. Na duhet institutin e planifikimit hapsinorë me ngritë, pra pas debateve të shumë dhe atë kësaj natyre, me gjithë akterët, që janë me gjithë figurat eminente të fushës e planifikimit dhe të zhvillimit ekonomik në vend, me folë për institutin për planifikimit hapsinorë, ku duhet me qenë që kjo institut. Pra në mendoj që qka kemi paranesh, na duhet bojmë punë të cilat jënë të domozoshme që jënë të dihet që kemi me i bo. Databazën në gjesë, të dhanat, hullumtime, të gjitha kemi me i bo paralisht. Por në netën kona duhet me ndërtu një autoritet i cili kur flasim për daljen nga kjo situatë. Po përka detajzimin, bazuzime administrative, na e shojmë që harta zonale është plani zhvillimor komunal sot është ma pak se plani zhvillimor komunal se që ka qenë, sepse ma shumë përkuzur në vizion, dhe në pjesën e përcaktimit teritorial, në teritor të pjesë edhe grafike, harta zonale është shumë atepër, se sa plane regullus urban që ka qenë dikur. Por nësa menojnë që plane zhvillimor urban ka qenë i mirë, nuk ka qenë i mirë. Ti i këshyra të vijat e plane zhvillimor urban që janë vijat drejt atë rrugve, të supozume prej lagjës në lagjët, që ratë kalojnë e për teritor, e aty ka objekte, ose ka pronat të cilë të vinat të pronar, me kërku leti, nuk dina mi o dhona jo. I thu jo, sepse aty parashit koridor. Pa i thë të spun të ketë aty koridor. Pse, teritorialisht nuk ka, zdi, a në të kukur. Nërsa në hartën zonale ti je i obligum me bo detajzimin e sakt të vis regulative dhe të vis ndërtimore. Pra për me e këthyna do të një hullim të imbaz. Pra jo që është të si herën e parë. Dhe unë jem shumë i interesum që sa ma shumë takime, simpozjume të gjithë bashkë. Tullemi dhe të ashojmë qysh kemi me mërit e shkjo. Dhe qysh kena me bo institutin që këta me na udheq neve. Pro, jo t'japim mendime vetanake se cili, po t'kemi një institut e cili ndërton qartë. Hullum time dhe të pse nuk jënë zbatu planet regulative që kemi pasë. Qysh kena me kriju prona të reja. Kjo është qështja numër një e planifikimit të na. Ku kena me marë parët për një shpënsu që të toka? Na nuk kemi prona komunale, i kemi privatizua, kësha kena boa, na i kanë marra, i të fortit ta, komandant ta, qështë e zgjidhim qëto, shumë për problem. Planin hapsinor të Kosovës, vazhdojmë me i bo, pra, i mledhim dhonat, kryojmë databaza, i bojmë hullumtimet të pas, pregadisim autoritetin, mirem i vesh për institutin, një autoritet, i cili, mrenda një afati kohor, ka me dhe në dhonë mendimin, ja kena me ndryshu ligjin, e që garant kena me ndryshu ligjin, së pajtohëm fund, adin, fund që ashtu të që aty dalim, adin. Konsideroj që është një fati madhë për vendin tonë që ka vullnet profesional për të ndryshu gjendjen e planifikimit hapsinor në Kosovë. Mirë po, gjithmonë duhet jemi realt edhe të kuptojmë që ka mungu për kushtimi politik.
ky hulumtim për mu ka një rëndësi të veçantë, sepse ngërthe në vete shumë çështje të rëndësishme të cilat nuk do të duhet mbesin vetëm në këtë takim, në këtë prezentim, por nga ky takim të fillohet të më thënë të ngritet zëri edhe të sensibilizohet përgjithësia dhe shoqëria jonë për rëndësinë që ka planifikimi hapësinor dhe për ngjecet cilat janë, pa një presion shoqëror përmes ekspertëve profesional, është e vështirë një vetëdijsem edhe institucional është kontribuar në degradim të mjedisit dhe planifikimit hapësinor. Thuhet që planifikimi hapësinor i qëndrushëm, për një planifikim të zhvillimit qëndrushëm, do të hartojmë planin hapësinor të Kosovës dhe hartën zonale. Mendoj që do të duhet të kishim afatet kohore, se kur do të kemi realizimin e tij.